Kemi një herë rrotën e fatit. Agim Bu në Durrës, nuk e kuptova mbiemrin. Fatime Cara në Elbasan. Sibel me 5-2-0 nga Tirana. Stavri Mengri, ndoshta nga Pogradeci. Gjin Marku, Tirana. Dhe vjen Miranda, Nazifi, Xhevairi, Dritani dhe Mirela. Eja e dashur. Miranda nga Kuçova, si të kam? Përshëndetje. Me kë na ke ardhur? Përshëndes me djalin, po nuk është këtu. Nuk është këtu, okay. Ju përshëndes ju, bashkë me gjithë stafin e Telebingos, dy fëmijët e mi, gjithë njerëzit që më duan dhe i dua. Faleminderit, jepi e dashur. La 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 Kur Julianën kush e ka 15.000, 35.000 lekë. Urdhëro i dashur Nazif, Nazifi nga Tirana mirë se vjen, me kë na ke ardhur? Vetëm s'kam njeri. Kë do përshëndesësh? Çunat e kombëtares të marrë një pikë Anglisë. Një, një na duhet. Një pikë Anglisë. Ore, zero të marrim, vetëm të fitojmë play-offin. Po, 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 jo na duhet. Tafmaja e madhe të le pa gjo. Këtë le ta humbim. Play-offin duhet ta fitojmë që të shkojmë në botëror. Po këtë ta përshëndes unë atë centin më vi mua. Hajde një. Opa. Ah, 26.000. Faleminderit. Eja, eja, Xhevahiri nga Vlora. Mirë se na erdhe. Si je? Mirë, ju mirë. Me kë ke ardhur? Vetëm. Kë përshëndet? Përshëndes juve, stafin e Telebingos dhe familjen time. Faleminderit. Hajde ta rrotullojmë rrotën e fatit. Dil e dil të shoh një herë e bukura mbi dhe 27.000 lek. Foto. Faleminderit. Eja Dritan, eja, Dritani nga Tirana. Si je? Mirë si je. Me kë na ke ardhur? Me vllain e kam atje lart. Vllaçko, përshëndetje. Kë përshëndet tjetër? Përshëndes stafin e Telebingos dhe ty në veçanti që na jep këtë mundësi që të fitojmë mund. Faleminderit. Rrota e fatit po do të japi sa lek? 6.000 është deri tani, më pak 6 edhe ti, je barazim me zotrin për një foto. Eja Mirel kë, eja, Mirela nga Korça, me kë na ke ardhur, o yll? Me nipin kam ardhur. Nipçja i biri. Përshëndes familjen time, djalin çupën kam shumë emocione. Juve si staf, zonjën Edit Mjalli kam shumë respekt. Dy kunatat e mia, Linën, familjarisht, Ardën familjarisht, Adea, Ajanën, edhe të gjithë që po më shohin në këtë moment. Faleminderit. Hajde rrotullojmë rrotën e fatit, fort. Opa. Po bëre më pak se 6000. O, mashallah, 20000. 40000 lekë bëjmë foto. Okej, urdhroni tash. Hajde niseni barazim. Një me një. Lëre, lëre. Kush je ti, Shqipëria apo Anglia? Ti je Shqipëria apo Anglia? Anglia mua më çam mua. Jo, jo. Je në Shqipëria dhe Anglia apo Anglia dhe Shqipëria? Po di çfarë është ai, se unë jam shqiptari. Atëherë ti anglezi, hajde. Të shohim kush do fitojë. 3000. Mirë e ke, mirë e ke. Hajde njëherë, anglezi, hajde. Opa. Fitoi anglezi, jo. Fitoi Shqipëria. Ku je mo? Ha mos po ike. Ti. Ti fitove, ti fitove. Pa normal aty ti e gjuajte një centin që në fillim. Hajde Sadi. Mos është një ogur i mirë kjo fitorja jote tani për Shqipërinë sot? Ha? Lëre, dëgjojnë, dëgjojnë ai lart. Okej. 1000 euro në Tiranë. O banker,